Tani në treg numri i ri revistës Living. 232 faqe ku do të gjeni gjithçka. Dita fashion e Anilës, Brunës dhe Lorit. Koha e trëndafilave. Soni dhe Mirko, vetë samore. Bimët aromatike ose bimët e shëndetit. Djali i kapeleve të arta, Renato Mekolli. Një shtëpi që e duan të gjithë. Dentital, një klinik dentare dhe kirurgji estetike nga ekspertët italian. Fest grille në plazh. Aristokracia e këmishës së bardhë. Pije të nxehta, të ftohta. Stil dhe shije. Të qëndisësh për pasion. Të martohesh me Living Speciale. Kur takohen pesë breza. Kilmie Kosovrasti, kur mosha nuk ka rëndësi. Vitamina e diellit. Të bukura natyralisht. Si të nxjesh më mirë. Gjithçka për meshkujt. Për një gjumë të ëmbël. Pesaret e Toskanës dhe ti biesh nga Kina. Bashkë me revistën një kupon 300 lek durat nga Bottega Verde. Mos harro. Jeto bukur. Jeto me Living.